zgjodha profesor Lulash Palushe. Pikrisht se jemi mbledhur të diskutojmë librin më të fundit të autorit. Përbriti ftoj Skender Temalin, Gjok Uldedaj, ish deputet i guvernit. Ftoj dhe në maqit madhe, i gjallë i deku, si thonë asaj fjallë. Moderatore e këti takimi të bukur dhe mbreslanës. Fetit e të qytetrimit europian në metropolin e Veriut, Verdita. Po nderoni vendin tuaj dhe veten tuaj me këtë pjesëmarrje në këtë promovim libri. Risku i majm i takon në krye të kreut, njeriut dhe vizionarit Lulash Palushajt. Kjo sillje vonë e ditës së parë pranverore është me sa duket një ogurim varë. Me disnesh vjen për të sajtisur aristokracinë shkodrane, një malësor, jo si të tjerët për nga përmasat e dijeve dhe të kontributit. Lulash Palushaj, kanderimin e Shkodrës e të principatave të saj. Themi me gjithë shpirt, mirë se erdhe në Shkodrë, mik i marë shkodranëve dhe i marë shqiptarëve. Shprehemi me këto fjalë se nga tura e librave të tu, zgjodhe njërin dhe erdhe në Rozafa Resort, një disin uniket pakrahasueshëm për eventet veçanta si ky sotmi. I nderuar mik i të gjithë shkodranëve që aspirojnë patriotizëm dhe kulturë elitare. Ti zgjodhe librin që ke më për zemër dhe ky libër pas ka titull të bukur, Nusja me duvak të barë. Një libër me një palë hejbe vlerash, e për këto vlera do të flasë një shkrimtar shkodran, i cili është një herësh edhe sekretar i klubit shkrimtarve metropolitan të Shkodrës. Ftoj në pultin e folklorës zotrin Dashamir Cacaj. E rastis me majt një fjalë më të zgjat për para një auditori të caktum, kujtohem se publiku që është mbledh e të dëgjon ty kur flet, e meriton një falënderim të përzemërt. Në rastin e ditës së sotme, ky falënderim vjen nga përtej brizjeve të Atlantikut, na e sill një bashkohës dhe bashkombas. Thirret Lulash Palushaj dhe është jo vetëm shkrimtar. Thonë shtektartë se tërthorësa të nxjerr më shkurt për atje ku jenis. Unë do të eci në për tërthorës për mos me u bënue e mos me bjerë as kohen që ju po na jepni. Do t'ju baj me dije se kush është protagonisti i kësaj dasme vërtet të shëreshme. Ka zbrit nga pjerinat, ka pi uj bjeshket dhe ashtë rritë bashkë me lisat, një qift i urt dhe i bukur, në tuk i kanë dhanë, i eshi dhe vrullë. Jo vetëm me u përbalë, me diva dhe demon, por me krijue një short që buzë që esh në jetë e të mundësën për me dalë në krye të redit, para të tjerve që janë nisë me ty nga i njëti startë. Qysh fëmi është dalue në shok, është shkollue në disa etapa, derisa ka fitu me mundim si zifi e rapullim titani, gradën e profesorit në mësuesi e në shkrimtari. Do t'ju dukesha patetik, po t'ju thosha se sa si zif e sa gjergjeles është Lulash Palushaj. Pa kush ka mbet pa e njoft me raj e me deg, se njeriu me kontribute del në breg dhe ja kris kangës për me e dëgjue shkrepat, luzjet, shqipet, zanat. Njërin nga kontributet e mëdha të profesorit të nderuar është shkrimi, shkruen në gazeta dhe revista, prezentash në median e printuame dhe në ato virtuale,
por shkruan edhe libra këtë të fundit, i pregatit me kujdes, i paraqet si mall luksi dhe i bën dhurat. Një rast që haset rrall ose nuk ban zgjurm askund. Biblioteka e Lula Shpallushek numëron disa tituj. Ma në duk janë dy vlime me poezi dhe me poema, dy vlime të trash janë të llojit memuaristik, dhe dy librave më të mbram janë të gjinisë romanit. I kësaj gjinie është edhe libri që po celebrojmë sot. Një gabim teknik e paraqet si ese, ndërkohë, ne, ose dikush prej nesh, mendon se është një roman i mirëfillë, pra këtë të tjerë e kanë frymën e kohës sonë dhe cilësohet si roman i mirëfillë. Librat e Lula Shpallushek janë në Prishtinë e në Shkupë, në Tuzë e në Ulqim, në Tiranë e në Shkodër, janë arkivu në për biblioteka dhe librari, janë paraqit në bajs të Malësisë së Madhe, dy herë në Tuzë, në Ulqim. Tash i vjen rralla të vendoset qershia mitort, paraqitet libri i mbram, në Shkodrën Metropol, jo dje por shtrat në kuptimin e zagnës që frymëzon talente. Paraqitet midis jush dhe autori i nusja me duvak të bardh. Është kryeur të autori se do me kenë fisnik në trojet e fisnikërisë shkodrane. Libri tregon një histori, atë që e njohim jo pak, të Norës së Kelmendit, që ka gjithçka të re, të pashkruame deri në këtë kohë. Ndodhit vinë në variantin taze, dhe këtu qëndron merita e autorit. Shkrimtari Pallushej paraqitet në të ploj si një vëzhgues i holl, i përpik deri në detaje, si gjahtari që e çon në fluturim dhe e vetë dukunin që stonon dhe verbon. Bleta nuk ka frikë se ja pusin krat lullet e livalleve e të rëpirave. Libri që po celebrojmë, apo ma mirë me thanë, po qojmë në altar, nuk zatetet nërbrinjë për sjatish. Në litë kanë mish dhe gjak, kanë ndollë, kanë babuj, kanë arë në ditë tona, ani pse me dregza në përshtatë. Përshkrimi i penës së Pallushejt shmang fasadën, ngjarje të shohin larkë pa përdor asfar lupe. Ngjitjet dhe të poshtet janë aty, ka përthehen nërvedi e bjen në ujdi, lillin usullet, metën të prekshme, delikate anipse metën, dhe me një patetizëm që vetëm në të rast pranohet. Libri i Pallushejt është parzmore dhe e qëndresës. Kujtesa nuk guxon me e harrue, le të mbetet në arkiv, për mos o Zot se mundet me u lanë në hije. Pa u përmend mos o Zot, libri është as hulumtim me profil memoristikën dhe as roman. Është të dyja bashkë krijon binjakun e vetë, bën ortak, ndollin tragjike dhe komike, nxjisë si zamk në trinën e ndjesive. Te proza e shkrimtarit Pallushej, si kur kund tjetër, mali ka sy e vesh, qan e qesh, është gardian dhe spartan. Vetmisë maleve, filozofon kryosi, malsort i përqyën dritën dhe u anëmën hijen. Kure lezon dhe kreun e mram të libret të Pallushej, të vetëton në përmend kunti që i nxan vlavës, mrekullive në malësi, kur nuk janë ju ndalet oshtima. Malësori është veç shkaba, jeton në majtë të shkëmbejve. Fiku e mos më katëno, flijohu për fluturo. Lulashi, po i them me thjeshtësi si mik, ka hap një shkollë të veten si krijues. E ka thënë me plot gojen, shkruhet edhe kështu. Se Lulash Pallushej e ka marrë pulsin e lexuesit. Ai e kërkon këtë lloj letërsie, lethon nihilistët dhe shmirëzesët, është arkaike, Lulash i thot, është mistike, është fisnike, është heroike, ani pse në disa raste është folklorike. Mjetet artistike janë me masë, por janë të gjithë hire, bajnë naze, por kanë sharmë, unë do të nalem në tre kunte, ani pse këto janë disa. Urtia, me trini, bara si jetojnë, bukën e mishin në sofër,
me zemër e shkroj, shprehet Lula Shpaluse. Lëvizja e padukshme e belit është sinjala në qetësinë e ujcemit, metafora, po zëm hishëm, në narrativen maraton të pagraholi në shtatë. Ka shkollë, mjetë stilistike, kam hapë draga të Luigi Martini, të Noc Nikaj, të Daniel Gjeçaj, të Gjovalin Gjeloshi, të Niko Vilajeti, të Gjok Luni, të Nik Bujaj, të Pjetër Bukaj e pak të tjerë. Pauzë. Pola. Nuk fola për strukturën e romanit, kjo ndohë për... E me i thanë, mos kjoft nusja me duvak të bardhë, ma demi i fundit i krijimtarisë tande vërtet rëzullitse. Ju faleminderit. Duar tregitje ligjëratën e shkrimtarit Shkodran, dhe re kemi të krijojmë impulset të tjera që gjenerojnë energji pozitive. Jemi në fest dhe festa festohet. Sigurisht që ju dëshironi të dini diçka më shumë për krushkun e këtij eventi shqiptaro-amerikanin Lula Shpalushaj. Po ju aplosojmë dëshirën. Veç burrave Sokola e grave Sokolesha kanë nxjerr nga xhiri vet dhe vëllezrit Ivanaj. Votra që e lindi e djepi ku përkund është e baca Dul Gjeloshit, një burr fisnik dhe urtan. Dere madhe. Dhe a e dini pse? Se ruajti farën e mirë të shqiptarit. Lulashi është djali i Nikës dhe i Katrinës. Baba nga Trieshi e nana prej Kelmenit. Ky kryzim i ndërtuar si me dorën e Zotit ka dhanë frutat shëndetshëm. Do të ftoj tani kryetarin e klubit të shkrimtarëve Shkodran, zotin Skënder Temali. Pas themelimit të tij në vjetor 2013, klubi ynë e hapi sipari një veprimtarive me promovimin e librit poetik në shqipe anglisht të Farida Ramadanit. Atë ditë nga emocion edhe për faktin se e nisëm veprimtarinë me penën e një zonje. Sot një e sërish emocion, pasi geografia e promovimit shtrihet në dy anët e kufinit, ku jetojnë më të sot shqiptar të profesor Lula Shnik Palushaj, të lindur në Behej të Trieshit, këtu e 70 vjet më parë. Lula Shnik nuk është rishtar në fushën e krijimtarisë. Në promovimin e sotëm, a i vjen si autori disa vëllimeve në poezi e në prosë. Për mes vëllimit që po promovojmë, a i sjell disa risi. Shumë kush prej nesh që mirët me krijimtari, e di fort mirë se eseja, unë do të vlerësoja si eseja dhe jo si një gabim të shpirt botuese të Frenokullit, pra e di fort mirë se eseja, është një loj letrar pak e asë pak i lëdruar, por që ditërisht nga penat sprovuara e nga njërës më mbjendritur të vendit tonë, duke filluar nga Sami Frashëri, duke vazhduar me Fait Konicën e deri tek Ismail Kadare. E dim gjithashtu se ka disa tipe esesh, përshkruse, argumentuse, kërhasuse, historike e tjerë. Por se e ceka këtë? Sepse të autori Palushaj konvergon shkrimtari, historiani, geografi, gjuhëtari, eruditi, sa në disa esepti nuk arrin të përcaktosh një kufi të qartë se ku fillon njeri e ku mbaron tjetëri. Kë ka fokusuar autori? Norën, Mara Shkucin e Gjep Shpishtën, Det Gjolulin, Mehmet Shpenin, Prekcalin, e Deri Bejto Faslin, e cindra të tjerë. Jo, a i ka fokusuar e fërshkruar shpirtin liridashës të malësorit për mestyrit, shpirtin e malësisë të male në sprovat më të ma historike,
Fujarin e mençurin, mos në nështëngin e vetë flimin, strapacimin shekullor për mjetes dhe triumfin në emër tjetës. Tek sa lezoja këtë liber, me erdi nërmen dhe monografia voluminoze e nërmet mirat kushtuar malësis madhe shkrimtarit njërjohër Nikolas Pathari, të cilin e falenderojmë për pjesëmarrjen e tij në emër të klubit shkrimtarëve të Durrësit. Ai ka botuar këtu e 13 vjet më parë një monografi me titull Malësia Madhe siç e njoha unë. Nuk do të flas për vlerat e këtij libri se janë thënë shumë fjalë. Por nga kujtesa nuk më është shlyer një strofë që hap edhe këtë libër voluminos. Po ju atë qitoj. Me pen në dorë dhe harta plot, dhjetra poet rrotull dhe vinin, të ngrinin monument të ndonin, a monumentin e vetë deshen të ngrinin. Lule Shpalushaj nuk i vjen askut rrotull. Zbret deri të krajt e vjetesës dhe këtë e bën natyrshëm. Mendimet i rrjedhin si shmund edhe të rrjedh një prua albin, pa ojna e fjalë zbukuruse, por ma gjurë që i ka dhe nëna vetë, malësia, thjesht edhe bukur. Edhe pse redaktori, doktor Gjevalin Gjeloshin, paracitin e ti thot në hyrje se, në shënimet e autorit Lule Shpalucaj, lexuesi mund postërkojt zhenjë në to kënimin i mërfilt artistik, unë do t'i lejoja vehtes t'a kundërshtoja, se si krijus s'kam hup shumë kohë me gjithë pasaje artistike të një penë shkrimtari e me një kleqësi nga për shkrimet e ti, sa të natyrës e aqë të botës së mrenshmet personajeve, të cilët, edhe pse shumica që citohen janë të johër historikisht me bëmat e tyre në dobit kombit tonë, të bëjnë për vete, të rëmbej, dhe të lënë që shkon të Kali Pasha për të këthyër në një nërë të dytë. As të këtë rina, por të këtë një figur periferike malësore në këtë libër të këbora, një tjetër lore të nduër. Një tjetër autor kushtetisë të qëfar, interpretimi tjetër do i bënd të refuzimit të një propozimit tjilë, por Palushaj, me këte fjali ka të nëgjitha, një shtrisht dhe mënyrë filozofike. Ashtu zi dhe përdojnë lashtin e Shkodrës, e shkallin e mërën rrjetëshëm shpesh me fjalë të moqme e njësi frazologike që të bëjnë për vehte, jo vetëm duke për të vizuar malësor e malësore, por edhe armisht. Mlejoni të sjellë disa. Vetëmi, po nuk erdi sot malësoria, të gjithë do t'i therë. Nuk kam shpirt as për gra, së shtepis dhe vatrës sa do të gjuhës e të racës son, është një tjetër kolon ku mbahet ky vëllim, e ku me memorandumin e ishte dashtë, veç me i pa dajat e mi në vukën. Tash shihemi sëmsy e bisedojmë si vllazën e motra shqip në vëllimet e ti të vatshme. Faleminderit. Flasim për Lula Shpalushaj. Mësimet deri në nivelin e unikës i merë në Tuz. Dëshëron të bëhet mësua si gjuhës Shqipe, vrapon e turin e ndalë në Shkup. Por nuk mjafton kolegji i Kryeqendrës Shqiptare Dikure Macedone sot, në Prishtin është fakulteti filologjik e dega gjuhë letërsi. Shalonatin e përfundon studimet e plota universitare, nga se e ka formimin e plot për të vozitur në lagunat e krijimtarisë letrare. A i do t'i dhurojë lexuesit të vetë dhe vëllimin poetik Rrënjë të Ndame, apo romanin historik Malësoria e Bjeshkëve Tona. E ndjej se profesor Fadil Kraja nuk pret më. Do të flasë ky mjeshtër i madh e ky dramaturg i nivelit europian për mikun e frontit të dijes Lula Shpalushaj. Para na 5 vjetën e njoha Lula Shpalushin.
njohen bajs të kastratit, ku më kishin ftuar të flas për një libër të madhor, për Marcin e Madh dhe fiset e ti, një libër që më pëlqeu shumë, dhe shkova të flas. Erdi me mua dhe e me shoqe, la spitalin, la kirurgjin, operacionin dhe erdi, ashtë edhe këtu sot. Si gjithmonë. Promovimi u bë një lokal të madhë atje në bajt, shumë i bukur, zënë të nga 200 vetë, ishte duket ishte nërduar për dasma. I keni parë lokalet që janë nërduar apo së fatë për dasma, kanë një balë një si një podium, ku zakonisht rinë nusja dhe vanëri. Për shëti, në atë podium, në avon të rinim unë edhe Lulla Shpalushi. Pra ishte nusja, sepse për Lullëshin të të flisim, ishte edhe Krushku që të të mbronte. Një shetë diskutimi të ku shërquve miku im Katri Ujka, dhe bëri disa vërejti. Atër më kujtu poti, ku përrinim. Më kujtu roli jem si Krush. Dhe thash, mishtemi, promovimi është i dasmë. Ndasim kënohen shumë kam, por ka e parë që kënohet, është sa bukur nga ka dalë nusja. Nusja mund edhe të këtë vrejtje, mund edhe të mos jetë, a që mjenë, sepse se i cilës mund të gjash diqka, por në promovime, në dasma, nusja si kënohet bukuria. Mundo të gjash atë, sepse për tjera të kemi kohë. Është puna si mushtacit e qeles, ashtë, ese, apo nuk ashtë ese, apo ashtë roman. Unë anoj nga romani, Gjovalini anon nga eseja, Skenderi gjithashtu. Një tjetër thot ashtë roman, që s'ka fare rëndësi. Rëndësi ka përmajtja libri. Rëndësi ka libri që nga dhërën. Ashtë i shtatë tjetëve i teti i Lulla Shpalushit, dhe me shnetin që ka, me vrullin që ka, i urej jetë gjatë që të nëja 50 e praktikë. Cile është esenca e libri që kemi për parë? Ashtë një esencë, ajo esencë që blunë në zemrën e autorit, malësia, malësorë, e kalumja, e sotnja dhe friga e sarë dhe styre. Kjo e shqetson të gjithë në gjithë libër të ti, në gjithë shkrim të shkruun. Ashtë një loj angthit, një loj merakot i autorit, dhe prani, edhe kur shkruun në romanin, edhe kur shkruun në serin, edhe kur shkruun të regjime, ajnalet e digresioni, kthehet mrapa. Gjithë një kthehet mrapa, jo në kotë, në të gjitha librat e tia. Kthehet mrapa si një porosi e Biblës, si një porosi e Koranit, në qoftë se nuk njef të kalumen, nuk din asë se ku shkanë. Pra në qoftë se kështu thot të dhe në Korani dhe Biblia, qoftë se zdi nga fejarë, nuk di edhe nga ku shkanë. Kjo e shqetson Lulla Shpalushin të gjithë krijimtarinë e ti. E që e shqetsojnë malëcorë, fati malëcisë, e shqetsojnë pikrisht ajo vjersh e Zef Selembes, Rotulupe, arbreshit Zef Selembe, që thot një vend, o arbri që prapadetit nga kujton se nga të huj për jemi të këllë, sa vjet nga shkun e zemrë sa harron, se për turkun kem njëllë pa me më dhe. Kjo është ajo që e shqetson Lulla Shpalushi. E shqetson frika, e shqetson shpërbërja, e malësis madhe. Ku po shkojnë të njërës? Nga po shkojnë?
A i di nga kanë ardhë. A i di fëmijët e tyne si jetojnë. A i di nga fëmijët e tyne kush ishin partë e tyne. A kanë identitet ata. A kanë një të kalume ata. A kanë përse të kërenohën ata. Dhe në të gjitha librët e tia, a i thotë, po, ne kemi pse të kërenohemi. Ne kemi një të kalume. Ne kemi një identitet. Dhe për këtë të kalume, për këtë identitet, Lula Shpalushej shpërën. Dhe në të gjitha librat e tia, identiteti i tia është kë. E thash dhe lirova shpirtin. Faleminderit. Pasi kërkon që autorit jenë një njohës i shkëllqyri historisë së dokumentuar dhe asaj të trashëguar gojnë-gojnë nga njëri brezë të tjetër. Dhe këtët dy histori të bashkosh në një duke gërshetuar me tharmi letrar, artistik, filozofik e ndonjëherë dhe imaginar, mund të bende vetëm një pen e sprovuar si profesor Lula Shpalushej që ka brenda intelektin, arsimimin, përvojen dhe mi gjitha shpirtin atëtar që i dohen trojët e veta etnike shqiptare. Profesor Lula Shpalushej lindi, urrit dhe u dëkua si një shqiptari vërtet nga votra ti, historike dhe heroike bekajve të Trishit. Lula Shpalushej dhe pse prej vitesh punën e jeton në shtetet e bashkurat Amerikës, a i me mend e zemër gjithë një jeton dhe pa një dashurit pashuar për trojet shqiptare të Trishit, Mansis e Shqipëris naturale. Eshtë kjo dhe dashurit që e ban profesor Lulashin, jo vetëm vizitoj shpesh trojet shqiptare, por dhe sa herë që vjen të qmallet me ta e të silë të në trojve si lorat nga një liber të shkruar, jo me dorë, por me loqken e zemrës. Bi një shekull me parë, atletari, fetari dhe studiusi, model që do të Shqipërin bahilat, shqipën gjeqovit të shkruante. Sa është tira për një zemër e cila përbluhet nga shnita dhe vetë, kur të dedrojnë puna me umërbue për rrethet të dhe. E këtë dashni për trojet e veta e shkrinë profesor Lula Shpalushej edhe në këtë liber ese që kemi sot në dorë me titën dhe në thanë nusja me duhet të bakë. Ka skalitur përbër dhletra, data vengjarëve dhe qindra emra manqore së shqiptarë, tri me turë, Sokolja Sumolesha, që i landirë do të preqë, Baca Kurti, Smail Martini, Maraj Dashi, Tom Nika, Zelen Shabani, Kala Smaili, Përndet Husi, Uc Turku, Mark Miri, Kare Dulja, e deri të Luj Gjurakuci, Isa Boletini, Gjeq Kishtar Bit Gjitha, Gjeq Kastroti, me framur në cilit luftuam, 4 shekve gjusë manqorët e shqiptarë, e tjere që do t'i lexoni në librin e se nusja me duha të barë. Në këtë libër sigurisht që kanë zënë rënd dhe fotografi emrat familjes, me të mirë shqiptarisë, pa të cilat nuk do të kishim sot paralisht një Lula Shpalushej të tillë, studiuar, shkrimtar e atletar, që në këtë libër volontier në kaftuar, jo thjesht një për një promovim libri, në sjarë. Duke dash të mbyll të pak fjalë për këtë libër që thot shumë, edhe nga titull nusja me duhet parë, nusën me të bukur e murën grushit nga Kosova, pavarësi, shekuj kaluar e pritë shumë këtë nusë, asë një herë nuk në erdi, sa herë që i nisëm grushit, atë herë papa, o vrarë, o ngrinë, o bëngurë, por nusja nuk u vrarë ku. Këto në etnikë, profesor Lugëshi, në parëmër, sa do të kemi prapë, ashtu kjo, faleminderit Lula Shpalushej, dhe gjithë për vëmendje. Tin ka për titull Malësia dhe fiset e saj, e ka promovuar në kryetherës në Bajs. Libri ka lidhje speciale dhe është në dy volume. Ka folur për vlerat e këti libri edhe kritiku Kadri Ujkaj. Eftoj zotin Kadri Ujkaj, mirënjohja e Malësisë së Madhe dhe kryetari lidhjes shkrimtarve dhe artistëve të Malësisë së Madhe. Herë e parë ishte ajo që përmendim, elegancia, menaxheria, artistitetet, cilin e falënëroj për gjithë kompletin e saj, që përna kësën të janë bukra, për në ndemë të imësion, dhe e dyta ashtë, këtë që më bëjmë sëtë bashkë, në moment, në gjithë sëlem, që vjetë të u shpesën për të tamë që ne pëkëthemi të kripe. Ne kritikët jemi të dënuar nga fatë. Bota i qënë qytetarë të klinit, dhe të të kritikët të shpirojnë, në tekstojnë, operojnë, në të nërështë, në të thëllësi që i gjinët shpesh vetëm pari. A shumë e fëtiri një kritik, pra të ashojnë një liber me menjëresi, në është e përshkëti. Lula Shpalushej me këtë liber vjen në një mënyrë originale. Ashtë Lula Shpalushej, që sive,
me andrën e vetë të bardhë, që këtu e qënë shumë bukur, nusë jam e të vakë bardhë. Faktikisht ashtë andrë e bërështë. Dhe që është kjo andrë? Ashtë andrë e jenut modernë, që si janë shpetsuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra dhe një model për një shqiptarë, mirëkull me mëllë shqiptarë gjatë historisë, kërkon të plësohet shpirtisht edhe besjedin e adetarëve të detë, bashkë për adetarëve të detë, që nga Amerika, deri në Trojë, ku i ka, ka linë, pra ku ka shkerë pyrët për edhe partë ku parë djetë, të plësohet me kënë, me dashurin, me vëmenin, me kujdesin, në i këtyre të rëtë, në fi dhe gjukimit, në dresim, du të nërëm të këngësimit. Jo thjesht të të mështetë ato që tha profesor Fadili, pra miku i mi johur publikisht, por për të thamë këtë gjamë. Grueshi nuk merë zë në gruja, grueshi gjenë këtë nusë me dëvakë barë. Kjo nuse i sidhët si anër, i sidhët si realitet, i sidhët si dëshirë, i sidhët si aspirat, dhe e dashonë këtë nusë, dashonë anërën e vetë, dashonë gjumë të vetë, dashonë gjdo plantë të tokës vetë, a shumë e pështijën, që në matëzi një pjesë kanë fritë pëmenit dhe gjerurin, si njërë si flamurit, mund përqet të atakte. E kam thonë publikisht. Ata që kanë dëshirë, mund të gjenë shkrimin tim, Greqia për balë vetë vetës. Pse vjen kjo? Kur se politika? Në korris të historisë tante, në korris të dignitetit tante, në korris të andrës tante komptare, në korris të mërëve njërzore, e thanë njërur, e thanë komit, e bënd frishit. Komit e vegjën, e të bukë ka të re, e rezikojnë shurë. Lurë është i panë petë, kujtjes, ne kemi i nusët barë, ne kemi i andrët barë, e kemë të tyrë këtë andrë, kemë të tyrë këtë nusët, të rrujnë bukur, të përsjedhin bukur, të përsjedhin në brezat, sepse endës e kemi banë nusët. A ne kemi frikë këtë kushtë të gjenë nukit, këtë i skemi një monument. Për otër, pikojnë me të. Lulash Palushaj, nuk hedhë një cadik për bishpimi. Kurizi i ti mban më shumë. Shpirti i kombit lëngon. Palca shqiptare rrudhet. Malsorit, të cilit i kushtohet kjo fest, i qelen dyer e arkapia. A imson në gjuhën shqipe dhe edukon gjeneratat të shumë të malsorësh. Krahas profesionit arsimtarit, shfaqet në profilin e misionarit për ta farkëtuar çështjen shqiptare e për ta mbajtur prushin e adetarizmit pa mbuluar këtë fundit me hirin e harrimit. Traditat, legjendat, risit e virtytet i kultivoi si pak kush në Malsi, protagonisti e vendit të sotëm, dhe shumë kush në Malsi, në Tuz, Ulqin, Lezhë e në treva të tjera shqiptare i tha: të lumt, o buri dhe ut. E tani në foltore, intelektuali nga diaspora, zoti Nikol Camaj. Të nderuar pjesëmarrës në këtë eveniment kaq të rëndësishëm, klerik të nderuar prezent në sa pash, kem këtu edhe në qëllare për sërin, të nderuar njërës të mëlej që ndëroni këtë sofer e këtë ndëj sot këtu, ndërori Lulash Palushaq, Palushaj, bashkëmendasim, profesori Milikushën, me lejoni që kjo cili përshëndetjet e gjithë neve që kemë ardhë prej Malsisë anej Kufinit, që kemi ardhur këtu nga a i krahi thyër që ka mbetur padritësisht ma tonë Kufirit, por i cili asë njëherë nuk nguroj të di të mbroj interesat e veta, të mbroj identitetin e vetë, të shprehet për ata shka është, por gjithni me një kompleks që e ka çdo pakicë që jeton jashtë vendit të vetë. Në Veçanti, ku jeton jashtë vendit të vetë dhe në trojet etnike që ti kanë lanë të gjyshrit dhe për të cilët dikush ka derdhë gjatë. Thonë kompleks me qenë se dëshira jonë për të dëshmuar se kush jemi gjithmonë ka qenë me male se ndoshta që ka qenë nga dishmëria e dikuj tjetër që të napranojnë për ata se kush jemi. Por, me aktivitetet që bënë babalare tonë, ma jodhë në front, duke i verë, duke venë themene Shqipërisë në krymritin e vitit 1910, pa në krymritin në kohën ku një pjesë mire të reva shqiptare vetëm ishte pajtuar në fatin, duke i venë pra themene
Shqipërisë atëherë, pastaj, duke vazhduar me filizat e tyre dhe ata që mësuan të pare, që edukuan të pare, dhe që duke falë edhe universitetive të Kosovës, të cilit na mbrumosën, na përgatitën që atë ndjenja patriotike që i kishim në gjene, t'i qojmë dhe për para, t'i edukojmë vëzhdit e reja, e ndërta ishte edhe Lulja Shkalushi, gjithë që pra edhe për Italia ti, e sotme, e gjithë kjene viteve, edhe në diaspor, ne që kemi njofur që në fillim, nuk në befasën fare. Isha ndamë se Lulja Shkalushi dhe duhet të veqoj një detalj, do shta që edhe ka ndikuar që të profilohen pra profesion që ushtroj edhe sot. Ishin në klasën e 7, në të rëmënë të qmosh kemi qenë, ku Lulja Shkalushi me lezonë të pjesë të cilat sot i gjejë në romanet dhe në shkrimet e ti. Disësi në atë mosh dëshiron të kultivon të në ne, atë ndjenjen e atë dashuris, atë ndjenjen që ne të njojmë identitetin dhe të krenohemi me, të krenohemi me identitet që kemi. Të krenohemi se jemi, si shta thonë dhe latëherë, të bit e gjubletës dhe të qakshirëve. Ke ku të mbështetësh, e ke nëse të shpesosh. Mbështetësh në shtetin që krijoi Gjergj Kastrioti dhe njërtoj mbar Evropa e Azia e kohës dhe shpreson në lutjet e të lumës Nën Tereze që e deshti toka mbar e ruzojt e tashko një edhe qieli. A mundin a me i braktis këto dy krijesa që Zotin e i ka falë, vend për vend, që Zotin nuk i falë vend për vend e shtet për shtet. Dhe përfundon librin e ti me një mesaj shtu që besoj se është mjaft i arsyeshëm. Zoti do të qojë dorën e vetë të këtë komb, i spërkatur si kur t'ishte në nem nga nana, por edhe na duhet me besue ma shumë në Zotin e zemrat me i pas të Zotin. Nuk duhet këtu të moralizoj se dikush tjetër nërët në këtë pjesë të malësia e mbi Shkodrës. Dhe ashtu duhet na pranoni, ashtu duhet të jetojmë, dhe duhet për krahjen, që në këtë drejtim të vazhdojnë të jemi malësia mbi Shkodrës, anise pa drejtësisht kufit politik në kalon në të. Ditë e këtë mështonë cësin e shpijako, sepse kjo është një cofër malësore të themi këtu. Por, ndoshta duke kësë përdorë se në këtë rast e flitet për të bukur, por të dëshëronte që t'ja thonë këto, se ka mundësi se nuk depërtojnë në rritë e ju. Ne ndihemi, duhem të jemi, dhe në ndihmoni të jemi ata që ka jemi, dhe jemi ata që prafërsisht e paraqet Lulashi në librat e vetë. E paraqet si. Në fakt, Zoti Nikol, ju jeni de facto pjesë e malësisë mbi Shkodrës. Këtë dëshmon edhe një fakt që me rastin e 100 vjetorit pavarësisht, vllai juaj, Zoti Pashko Camaj, që e përshëndesim prej këtu, ishte një ndër ekselentat që u zgjodhën nga Albania Excellence, ku edhe unë isha, do të thënë, pjesëmarrëse në atë aktivitet dhe mbaj vend shumë mirë. Dhe kjo tregon më së miri atë që ndjeni ju në vërtet. Faleminderit për fjalën tuaj. Për ju, dy fjallë dhe nga Gjok Luli, historian nga Kastrati Malësis. Për Palusha, ju falënëraj për zanërësisht për këtë armi njërzore, që këtë promovim bashkojnë të njërës me potencial e vlerat të mla njërzore, me pasunit më allë shpirtnore që jo vetëm Malësia, për gjithë komi shqiptar ka nevojnë më shumë se korën. Ju, Zoti Palusha, ju shkrimë tuja, me pasionin që ke për malësin, ke shkrua për traditën, kulturën, patriotizmin, për besën, nerin, mikpritjen, burnin, për bukurit njërzore naturore, duke i paracitur me kujtës e pasion të jashtë zakonëshëm. Kjo ditë sot për ju dhe të vetë të kujtim maj bukur, sepse nusja me dovak të barë, po përmëvohet në hotel Razafa në Shkodër, a thua koincidencë apo andër e juja Zoti Palushaj. Të gjitha këto vlera i kanë burimin të knana malësore, ku ju i keni kushtuar vëmendjen dhe rëndësinë kryesore, sepse malësore tona në lashtësi kanë punuar çakçirin e gjubletën, veshën tradicionale, kostumin më të bukur që ka paraqitur malësoren si hyjnesh. Nderuar pjesëmarrës në këtë auditor kaq mrekullueshëm, një promovim veçantë të krijimtarisë profesor Lulja Shkalushit, cilin unë kam pas rastin të njofë para 23 viteve
për lidhjet që ne kemi me Lulashin, si dhanëri i Dajs, i të madhit Padër Kol Berisha, edhe ky një krijues dhe një volumtus i zakoneve dhe dokeve dhe një etnograf i mirë i marxizmit. Unë vërtet e kam lexuar me vëmendje librin e Lulash Palushit të fundit, gjithashtu edhe veprimtarit tjera botuese të Zotit Palushaj, por nuk desha të hyj në thellësi të trajtimeve të eseve të fundit të Zotit Palushaj, por ndesha të theksoj këtu faktin që krahas një krijuesi të mirë, të kompletuar, krahas krijuesve tjerë që sot janë këtu, që më lejonit të përmendu Zotin Nikola Spatari, cili është një kontribus i fuqishëm i evidentimit dhe ndryqimit të vlerave të Malësisë Madhe. Pra Malësia Madhe është një zonë me një identitet të veçantë, ashtu siç e ka cilësuar i Malli Agjesh Fishta. Pra Malësia Madhe është ora e Shqipërisë, është ora e Shqipërisë për faktin që evidentuan edhe para forcit, me kulmimin e ngritjes flamurit në Deqiq nga patrioti adetari Deqën Luli, pra një figur e kompletuar që as komunizmi për 50 vite nuk mundi ta anashkalonte figurën e Deqën Luli, edhe për vetë periudhën e lavdishme të historisë e vëmëtarisë së këti patrioti, dhe unë do i thoja kryetarit të klubit të shkrimtarëve të Malësisë Madhe se unë jam i binur edhe në kuadrin e një bashkëpunimi që ne kemi tashma me kryetarët e komunëve të Malësisë Madhe, por edhe pjesën e Malësisë së Tuzit ku Zoti Nikolë dhe evidentoj që ne shumë shpet dhe bëjmë mundur të lëbojmë dhe kemi gjithë kemi hapur dritën një shile që figura e Deqën Lulit të ketë bustin e vetë, jo vetëm qendër të Malësisë Madhe, jo vetëm në Shkodër, por edhe në Tiranë, pasi është një figurë e cila qëndron në kryevend. Në përmjet të veprimtarive krijuese, të historianëve, studiuesve, shkrimtarve, pra janë evidentuar ato figura të jashtëzakonshme, të kompletuara, që kanë nxjerrë Malësia Madhe në shekuj, pra të cilët janë të shumtë, me prirës, me baraktar, me antar lidhje të rëndësishme, por unë do të evidentoja këtu edhe piramidën e kufirit shqiptar prej Cali, i cili bëri një emër të jashtëzakonshëm dhe krenohet gjithë Malësia dhe me këtë figurë. Pra ne i desha të evidentoj këtu në vëmëtarinë e ti, Zoti Palushaj, pra përshkruen me ullësi këto figura të rëndësishme që kanë zirë Malësia Madhe në vite, të cilat janë në shekuj, pra të cilat janë një krenari për ne, por që po asjedhim edhe brezit të ri për të njohur këto figura të rëndësishme dhe për të njohur kontributet që ka dhanë Malësia Madhe dhe që vazhdon të japë në shërbim të shqiptarizmit, të adetarizmit dhe si patriot të devoshë. Pra kjo ka qenë pjesa patriote, pjesa misionare e Zotit Palusha, i cili ka qenë vazhdimisht në radhën e partë të nismëtarve kur është diskutuar për Malësin dhe për vlerat që ka Malësia. Pra unë më lejoni të falenderoj në mënyrë të veçantë Zotit Palusha që ka mbledhur këtë audiencë kaq të mirë, kaq të mrekullueshme, pra dhe ky është një mesazh i mirë për vlerat që Malësia e Madhe përcjell sot dhe që do të përcjell edhe në të ardhmen të brezat e ri. Ju falenderoj. Shikoj. Kam kaqë rasti me qenë shumë sana mbledhish me Lulash Palushin, në bëjnë binjak dy gjerë. E para, përpiqemi të punojmë në të njëjtën fushë, se i cili aq sa ka kapacitetin e tij,
Dhe si dyti që Asjula që nuk e din, unë jam Stërnik Treshi. Baba im ka qenë Nip Treshi, Nip Ibrahim Martinit i Gushërnit, Mirash Ivanajt për një familje. Dhe Nip Ivanajt kur ka lanë punë të lanë natën e fundit e ka bënë shkitën. Tani, këto dikush sa dasha mirim Moskot Bofshan, që i kemi ba në lullë, është i promovin në bajska sratit, është i bajë bajë në shkollet. Edhe më duku qëjtë pak edhe si merit që i bajë bajë në shkollet. Jo. Shkollet dhe malësia janë pandara. Ma dje malësorët e vjetër që janë këtu e dinë mirë, që ne kemi thanë gjithmonë, në qofë se s'ke një mikë në shkollet, nuk je e shpije malë. Pra që dhe shpije malë dhe malësore, do të kishtë një mikë në shkodër. Ma dje, Marashuci thot ati në kubelin e të kisha shtjohet, që citon fisha thot, kam qenë shkodër e mram kam marë të një mikë u faqebarë. Në gjithashtu, malësia është një, du të thejmë një kuptim Nikol Samaj, është një dhe pandarë. Nështë ta politikë ka në kandarë, nështë edhe disa nga pjesë tona edhe janë slavizu, dhe aty me s'kemi që bajmë se kanë vepru shekujt, por ne jemi pandarë dhe tashi po integrohemi në nërë shkëtsyshën. Desha të mëse nuk du me zjatë, se shkoj dhe pak zjatë, desha t'ju them një shka dhe përqeshen e dhe gjën lukit. Unë me ndohë se da përmen Nikola. Ne ishim në një simpozium shkencor për Holtin në Michigan të Amerikës, dhe atje, unë bile natën e parë, parë se filloj simpoziumi, unë propozova simpoziumi që të dalim në konkluzionet e simpoziumit e shkencor, dalim edhe me një tërkes për atë që tha Zoti Gjok, dhe se përmjen shumë mirë që i ka marë, se kur e marrin ta politikë se bajnë, se njësa një gjënë kushë. Edhe propozova që pusi i dhe gjëllunit të vejt mundësisht në shkollë, po mundësisht edhe në Tiranë. Sepse, ne i shkojmë gjithë, Prengcalin, dhe Shmarashin, Gjeloqokën, ta në ta burra që kamar që ata i herë, ulej për shumë të qeshtë të vrarë që janë vrarë për e një shpije tjere tjere, lullë është seke tjere që janë ata, por, dhe gjelurja është mi gjithë. Duhet ta pranojmë dhe. Lajmë të duhet a kërë brusin që zbanë në Shkodër, po e, po, edhe në Tiranë. Malësirë. Edhe malësirë, malësirë është ndorë në tonë, malësirë, se një komune e aprovërë. Po, duhet të avajmë edhe malësirë, po edhe në Shkodër e Tiranë duhet të avajmë. Atëherë, duke unë sem drejtën këte librin e funit të Lulashit, nuk e kam lezu, por diti që a kuadri i këti libri është shumë interesantë. Në gjarët e këti libri janë vitit i 1630. Do me thanë, kur ty pashalartë ma të eger të prandurisë osmane, ma përpara Arvat Pasha dhe i dyti Vuqi Pasha, rrethuan Kelmenin dhe është interesant se 7 vjetë kanë nej Kelmena si të rrëthuar në majën e forse që është Minish dhe Bogdani thot janë në shyri me pjesën vitale të avu. Dhe pikrisht këte sfond historie përdojë Lulashi në këte libe dhe të përdojësht një sfond interesant për një liber tanin do të thot tjesht i tali të duar. Lulash Palushi të juroj shumë suksese e u faleminderi që më duhet. Faleminderit, Zoti Spatë. Joha, shumë mikë burë me flokë të borë, që unë i kam njohë dikur, edhe dhe më qatëri, pa ajo që i nëzënë më shumë ashtë sërti, mi desnesh, ka këtu, djemë e vajzat të reja, që në gjoj, që marrin pjesë në të loj pronovim libri, dhe marrin me vete atë shpirt patriotik që ka Zoti Banishi. A i kam bleu lullet më të bukërët malësis madhe dhe ka kryuar një buqet unikë duke në adhuruar të gjithë dhe ne për të në mbushu me krenari që jemi malësorë. Falinderit, falinderit. Dhe prajuar dhe vlerësore dhe dojetoj si malësia madhe.
Nuk duhet nga dhe në gjatë, por duhet të them se mazhja male është me fatë në shoqet e reda për dy monumente të malë ishin, që i ka të vërë natyra, kryu si pra, natyra e bukur, dhe malështore e mine, dhe malësoria, që malësis male, që është nga femra marzetuse të florës shqiptare. Dhe gjuna që ne përkësoj për metaforën e bukur që ka gjithë, është djallë zhubletet, dhe zhubleta e malësis, dhe malësive tona, është monumenti paja rirë i kulturës shqiptare, dhe kur ka përmendur zhubletën, ka përmendur gjithë shka. Tjetër botim dhe e promovoni në qytetin e Shkodrës. Çfarë sjell ky botim i ri juaj? Po sjell vlerat më të ndjeshme, edhe morale, edhe shpirtënore, edhe karakterit njerëzor. Të kryesisht e kam fjalën subjektin nana tona e të kujdo nanave të shqiptarve. Tema apo si kisha të thënë atributi kryesor është malësoria me xhublet. Që diti, me i prit njerëzit, me i dasht njerëzit, me u ba fisnikin më të madhe të nderit, edhe si gruar të burri, por edhe nga gjinia. Dhe ashtë kjo malësore, aqe urt, edhe në kuvente, por edhe si valtare në vale që luante. Por ashtë kjo malësore heroike dhe kreshnike, edhe atëherë kur u desht me shpëtu e vendin, vlaun, mbar malësin, me shpat në dorë, dhe i laemen e i ruajti krijesa ma e vjetër të tokës shqiptare, se si ruhe gjuha, gjaku, lebesa, e gjithka është si komponent për krenarin e malësis malë. Atëherë mendoj se edhe vorri ka me kënë në trollin shqiptar, por është një gjanë që unë s'mund t'i arroj shqiptaret, t'u i kujtu e gjitha vuajtjet, masakrat, golgotën që ka përjetua populli shqiptar i çdo vendi, kudo është, unë nga shpirti mundohem t'i japë t'i paret ma karakteristike që mishnojnë ose freskojnë apo japin si të thuash një drit që ato duhet të ruhen, mos preken, mos fyhen, mos shlyhen, mos myken, që nga Gjergj Kastrioti e gjitha personalitetet që vërtet kanë kriju dhe dhanë jetën e flijue për trollin shqiptar dhe pambarsin e Shqipnis, po edhe ata të Kosovës ku ishin, sot falenderuese ato heroina edhe heroj të Kosovës, shteti pamvarun, ne presim që edhe këto Shqipe anet të përjetojmë një Shqipni naturale dhe të gëzojmë si shqiptar. Natyrisht pa ja dasht kujt keqen, sepse edhe popu i tjerë gëzojnë ate, pse jo shqiptarët kur i kanë gjitha drejtat e janë njës të menqëm të urt, të devoqëm, bujar, fisnik e kështu mëra. Falem në 37 si mbjetes, 38 si kut lirije, 39. Malësor nga malësia e mbetur në malë të zi, me këmbulljen e profesorit shkollohen në universitetet e shtetit tan, Shqipëris londineze. Në të gjithë ta diskutan, vetëm njana ishte e femër. Mua më pëlqeu më shumë diskutimi saj. Shkurt dhe i saktë. Në gjithë burrat e tjerë, gjatë dhe ma gjatë dhe kalu një tjetë. Tani, po të mbyllej diskutimi, këtë diskutim vetëm me fjallin hyrëse të zotit Dashamir, unë do të mbetesh e pak si ishë gënyër. Librin faqosje ka një rang. Kush është rangu? Ka një titull të vetët, nëse me doa këtë parë, pastaj brendës nuk ka në tituj. Qose ti si lexuese e merë dhe lexon 50 faqit e para, bine që e është roman, dhe është roman për nërën. Por atëherë, me diskutin e me pastajme, zëdhët e mali e tjere e tjere, lexuesi do të bini që edhe ka është një tuf, ashtu si që ta dhe zonjën gja, një tuf me ese historike. Dhe si që i përmeni dhe shumë herë, shumë bukur profesori, i sa po vërët. Nuk, vetëm te do të të horëshon që libri pra është një tuf me ese historike, janë të shmura, po të veshim me titull përse cilin do të nadifshin përveç nusës me dohajt barë, do të kishim edhe për këtësarin, do të kishim edhe të dëshlurin, do të kishim
edhe të qiqin të kishe në shumë e shumë gjera e tjera. Pra, keni, ta mamë si që tha zonje që i preferom për të disatë njerë, një tuf lullesh, një tuf esesh historike, të cilat përmlidhen shumë bukur nga autorit i këtëre esesh që është zoti Lullesh Palushaj. Bisetar dhe të dhejo tam për të cilin je gati të bahesh fli. Që shpresojmë të përsëritet. Lullesh Palushaj e përbuz hakmarjen, e ndëshkon me rëpsi, e cilëson veprim të shumtuar, shquhet si veprimtari zelëshëm i beslidhjes së malsis, së trekëndshit, Malizi, Shqipëri dhe Kosovë. Lullesh Palushaj është asgjë më pak se një apostull i lirisë e i të drejtave njerëzore, e ka merituar cilësimin profesor në nivellet akademike të diasporës. Për më shumë, për kënaqësinë tuaj, tani është qershia për mbitort, një përshëndetje dhe një amanet. Fjala është për profesor Lullesh Palushaj. Një zotëri, unë kisha me ju thanë, me një zemër, të aty në të mlejve që i kanë ditë me u falenderua, e që i duen njerëzit, dhe i largojnë të keqen, i thonë smirës e vlerës, mirë se ke atë, në kuptimin asaj që unë nuk kam fjalë të falenderon. Ju e treguat vetë me pjesëmarrje, nga çdo trofë shqiptar që jemi këtu. Dhe nga zemra ju kërkoj falje, nuk përmendi emna në këtë rast, sepse emna t'i dhati ju me pranin tuaj. Të gjithë të truezës neri, që nga trueza këtu, dhe deri atje ku janë atje në fund. Ju kërkoj falje për dy fjalë të mia. Po kur e shikjoj Venedikun edhe Shkodrën, këta Shkodrën lanë shmos me mbrojt Shkodrën. Kur e shikjoj atë përëndori Osmane, që ka dhe vëpruen, pra shpirti i gjithë shqiptarve ku do janë, pra e lanë me mbrojt Shkodrën. Kur e shikjoj malsinë e madhe, me gjitha e gjitha epizode, plejada, gojgot, vojtje shpirtnore, që në këtë fjalë mistifikohen, ngurosen në kuptimin asaj të vojtjeve, dvorëve që shëndërisin janë marë trojët shqiptare në krymë Shqipni. Unë kur i shikjoj njerëzit qka kanë vepruhe në Kaçanik, nuk mundem aqë gjatë derdhën absolut me kaluhe. Unë kur i shikjoj ata djelë mosha të Kosovës, të radhitun për në Tivarë, për Gjakun, nuk mundet me harrua. Unë kur e shikjoj atë hero kombëtar, Gjergj Kastriotin, atë e pror ushtarak që Evropa nuk e kishte, por nuk mundet me harrua. Po kur i shikjoj njerëzit në kuptimin asaj, se gjithë Kosovës, në krye me tona plejada, u përqaka i vend, Arbnor, Dardan, për qakun shqiptar, për qunën shqipe dhe për trollin shqiptar, për liri dhe pambarësi të kompaktësisë dhe unitetit shqiptar.